ndodhur. Siç e thashim me pamje të drejtë për drejta nga Shkodra, shihet Voltana Ademi, shihen mbështetës të opozitës të cilët kanë patur dhe një moment jo të mirë me policinë, goditet policia me sendet forta, me sa shon nga ekrani, megjithatë do ndihmonte komenti dhe ndërhyrja e Simon Shkrelit i cili është në vendngjarje, përdorin sprayin me sa shoh. Pasi u goditën dhe me sendet forta. Dhe këtë, ja, atër, ja, janë pamjen që flasin, nuk komentoj fare, janë pamjen që flasin. Pasi u goditën. Këta kanë duke goditur këtë popull më spaku që prej 6 vitesh. Janë duke goditur me dhunë sistematike shtetërore. Tani, ti duke ditur që je duke shkuar në Shkodër, në një vënd i cili është totalisht, po thibi, ose në masë të madhe, po së mos qënë ekstremist, në masë të madhe, të cilët janë kundër këti njeriu, shkon dhe i provokon, po që do të thot kjo, një kriminister i cili di fare mirë që në shkon në një territor, në një popullësi, që dihet fare mirë që e refuzojnë për shumë arsye, si mund të shkoj t'i provokoj? Se ky është provokim. Kësaj thon ti hedhësh benzinë zjarrit. Dhe këtë është duke bërë. Partia Demokratike ka marrë masa që situata mos të dalë jashtë kontrollit. Edhe një gjë për të sqaruar. Partia Demokratike nuk është ajo që i organizon. Voltana Ademi është përfaqësuese e juaj, kryetaria e bashkisë. Kryetaria e bashkisë, e cila ka detyrimin ligjor që në territorin që ajo budon, dhe ju kujtoj sot në mëngjes, i është kërkuar një leje për një tubim, dhe bazuar në kushtetutë, e bazuar dhe në dekretin e presidentit, duke parë që situata është e acaruar, e duke parë që nuk kemi ligjërisht një fushatë zgjedhore, e ka refuzuar këtë lloj tubimi, këtë lloj provokimi në fakt. E ka refuzuar. Ka të dhënë që kryeministri refuzon apo nuk e shet arsyeshme? Po si nuk ka, po si ka të dhënë? Po ai keni parë që në çdo vend që shkon Rama për të bërë një fushatë për një proces elektoral që nuk ekziston. Po thon, po shkon thjesht dhe vetëm për t'i provokuar njerëzit, pritet vetëm me revolt. Po a është një njeri i arsyeshëm edhe pa qenë kryetar bashkie? Për më tepër kur është një kryetar bashkie i cili ka një minimum dhëmsurie për njerëzit, nuk do duhet të lejoj provokimin nga kushdo që vjen. Siç e bëri dhe presidenti në fakt. Është prologu i protestës së nesër në Tiranë, kjo që po shohim në Shkodër, zoti Alibert, si do zhvillohet protesta nesër? Protestat nuk është se ka një regji qendrore. Jeni bindur për këtë. Protestat janë ato të cilat përcaktohen si një reflektim i sjelljes agresive të pushtetit. Sa më agresiv të jetë ky pushtet, sa më i pandjeshëm të jetë ky pushtet, sa më tepër të dalë cullak ky pushtet, siç doli edhe nga përgjimet e bindit të djeshme, pandjeshme apo të njave më pare ku përgjigjet shqiptare të shbëre bindur.